Fjalë të paishme, ndaj ju zhas, një fjalë të padenj. Kështu që ju po ngrijeni, po unë nuk mund t'ua jap fjalën sepse në rakt, në fakt nuk keni të drejtë. Kështu që do më duhet t'ua jap fjalën Zotit Shehi. Ju lutem. E drejta e replikës lidhet me rastin kur shprehen fjalë të paishme dhe të padenja në drejtim të një deputeti. Nuk shprehu asnjë fjalë të tillë. Ju lutëm, unë e dëgjova me vëmendje Zotin Gjiknuri. Tani, në qovë se këtu çdo diskutim dhe çdo vretje që bëhet apo çdo kritik nga cili do kraqoft, merret si mundësi për replik, rregulloria nuk ka parasysh të gjë. Kështu që do ju lutesha, mos e bënim debat kot, Zoti Berisha, ju lutem, lirojeni foltore, fjala është për Zotin Shej. Ju lutem, un jam këtu pikërisht për rregulloren, por kur foli Zoti Berisha, i binte që të flasin dhe 139 deputet tjerë në të sallë, me të drejtën që u përmendën çështjet përgjegjësive të mia. Jo, replika është një diçka personale. Nuk u përmend tu asnjë gjë personale ndaj Zotit Berisha. Zoti Berisha, edhe një herë, Neni 50 është neni që bën fjalë për replikën. Dhe fjala për replikë jepet në rastin kur ndaj deputetit janë shprehur fjalë të padenja, gjë e cila nuk ndodhi në rastin e Zotit Gjiknuri në raport me ju. Kështu që prandaj ju nuk keni të drejtë që ta merrni fjalën për replikë duke vënë në diskutim fjalën e kolegut tjetër. Zoti Berisha, uluni, ju lutem. Uluni, ju lutem. Dakord. Uluni, Zoti Berisha ju respektuaj drejta e fjalës, foli aq sa është rënë dakord. 11 minuta fjalën nuk e jap se thoni ju, fjalën e jap po të ma thot rregulloria. Dakord. Zoti Shehu, ju lutem merrni fjalën. Ju lutem, Zoti Berisha, ju të rish vëmendjen. Ju të rish vëmendjen që të lironi foltoren dhe të lini kolegët e tjerë. Zoti Berisha, ju lutem na lejoni të vijojmë rregullisht. Zoti Berisha, ju lutem lironi foltore, nuk kemi këtë temë diskutimi për më tepër. Kemi mocion me debat. Kolegët ja regjistruar rregullisht dhe po presin radhën për të marrë fjalën. Ju lutem ta lejoni kolegun, ta respektoni kolegun Shehi të marrë fjalën. Thank you.
Zoti Berisha, po ju them dhe njerë në mënyrë të përsëritur, ju lutem, ndërpritën i fjallën tua, ju lutem flamur, ju lutem flamur, nuk ka të drejt ta merë të fjallën për replik. Fjallën e ka Zoti Shej dhe eftoj Zotin Shej që të flasë nga vëndi në rastin që Zoti Berisha nuk pranon të largohet nga foltorja. Zoti Shej, 5 minuta në dispozicion, përgatitet Zoti Braçë.